Ombil pa u shfrytzuar për qëllimin që u hap. Kjo grup që ishte menduar të bëjë bazë teatrit, të baletit dhe operas për shumë vite mund të shfrytzohej vetëm për gjëra të tjera. E tash është komuna e Prishtinës ajo që ka dërguar ekskavatore ta mbyllin. Grupa aty është duke u mbuluar, pasi që thellësia që ka paraqet rrezik. Kemi prit gjatë me që projekti është i tyre, pra i Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ne kemi prit që me vazhdu punimet, por pasi që nuk kanë vazhduar punimet, ne është dashur me shmang rrezikun nga ndonjë lëndim apo infeksion sepse është në territor të komunës së Prishtinës. Por në Ministrinë e Kulturës nuk kanë hequr dorë nga lokacioni e që lënë hapësirë se grupa mund të rihapet. Sa i përket hapësira për ndërtimin e objektit, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka paraparë që të vazhdoj procedurat për hartimin e projektit në të njëjtin lokacion, ku ka qeni paraparë kohë më parë të ndërtohet sala e operës dhe baletit, pra ati afër fakultetit teknik. Ndërkohë Valton Beqiri, i cili ishte Ministri i Kulturës në periudën 2008-2010, kur punimet ishin po në këtë gjendje, mendon se lokacioni duhet të vazhdoj të jetë i njëjtë, por që është dashur të punohet për gjithë këto vite. Ka qenë një projekt të vazhdimësi dhe ne kemi vazhduar projektin dhe ne në mënyrë të tillë kam menduar që do të duhet të vazhdohet edhe nga pasardhësit e mi, gjë që nuk është arritur. Por këto punime dikujt i duken të drejta. Për shkak mushkullave që shumoshin këtu, e dyta gravitation center në cak më shumëti. E dikush u bë nervoz nga to. Porët e shtetit, porët e popullit i kanë kësë përdor, ta se mlojnë me dhe kjo turp është njeri që nuk ka ide me zhvillu shtetit. Ndërtimi i teatrit të operas dhe baletit është projekt i Ministrisë së Kulturës, e i cili është i ndarë nga ai për salën koncertale që planifikohet të vendoset në objektin e zhgërmisë.